Përshëndetje miq. Ju përshëndes nga Spitali Infektiv Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Ndodhem këtu në pavionin e infektivit prej 9 ditësh ku po luftoj me koronavirusin. Por sot unë luftën e fitova. Kështu që pas 2 testeve kam dalur negativ dhe jam më i qetë. Por duhet jap një lajm dhe një sensibilizim për gjithë qytetarët dhe bashkëhadetarët e mi që ndodhen në Shqipëri dhe jashtë saj. Qëndroni në shtëpi. Është më mirë të parandalosh se sa të kurosh. Prandaj, në shtëpi mund të bëjmë më të mirën, të jemi me familjarët tanë, të kalojmë edhe disa ditë bukura pushimi, se sa të vimë në spital dhe të kurohemi. Në spital është më e vështirë për neve dhe për stafin mjekësor. Kështu që duke ju uruar shëndet të plot, shihemi së shpejti. Qëndroni në shtëpi, më mirë të parandalosh se sa të kurosh. Ju përshëndes.